Për rallë balkanike titullohet ekspozita e veçantë me 50 fotografi të shkrepura nga 5 fotograf të njohur nga rajoni, e cila është çelur së fundi në Gjermani. Fotografët sjellin objekte të ndryshme të trashëgimisë kulturore në Ballkan, të cilat kryesisht lidhen me arkitekturën dhe ndikimin e perandorisë osmane në Shqipëri, Greqi, Maqedoni, Serbi dhe Kosovë. Në fakt, ekspozita është vetëm pjesë e projektit madhor të financuar nga BE dhe të drejtuar nga Instituti Goethe, për të vënë duke trashëgimin kulturore të sundimit otoman në Ballkan dhe ndërthurjen e tij gjatë përplasjeve me kulturat vendase të rajonit. Projekti parashikon dokumentar për historinë e Ballkanit si dhe debate mes historianëve mbi bashkëtesën e kulturave dhe ruajtjen e tyre si vlera të trashëgimisë kulturore në ditët e sotme. Shqipëria në fakt ka qenë terren i mbuluar prej fotografes gjermane me rezidencë në Tiranë, Jutta Benzenberg, e cila prezantohet me fotografi të ralla nga kalat e Beratit e të Elbasanit, xhamit dhe godina të tjera, që i përkasin ndikimit otoman në Shqipëri. Gjatë sundimit të tyre të gjatë në Ballkan, osmanët lanë shenjat e tyre në infrastrukturë, xhami, varreza dhe banja publike, duke dominuar kështu arkitekturën e Gadishullit. Ekspozita fotografike synon të tregoj para publikut strukturat bazë që flasin për sundimin osman të Ballkanit dhe disa nga rënojat romantike të veprave madhështore që u ndërtuan atë kohë, por që dora e njerëzit dhe koha i shkatruan. Ajo që e bën edhe më interesante panoramën e Ballkanit është përzierja e kulturave të ndryshme të krishterët, muslimanët dhe hebrejt. Shenjat e këtij miksimi kulturash pasurohen sidomos në Shqipëri, por janë të pranishme edhe në arkitekturën e vendeve të tjera përreth. Ekspozita përrallë ballkanike bazohet kryesisht mbi 50 ndërtesa të pushtimit osman të Ballkanit nga shekulli 14 në shekullin e 20. Përveç fotografes Jutta Benzenberg, në këtë event marrin pjesë fotograf të tjerë të njohur të rajonit, si artisti Ivan Blazhev nga Shkupi, Sajmir Karahoda nga Prizreni, fotografi grek Kamilo Nolas dhe fotografi serb Ivan Petrovic. Sipas kuratorëve të ekspozitës, publiku do të ketë mundësinë që falpërrallës ballkanike të njihet me skenën Athinë, Selanik, Shkup, Prizren dhe Beograd, madje të vizitojë edhe ishullin grek të Kios, duke u njohur me konfliktin për dominim të kulturave mes njëra tjetrës, por edhe bashkëekzistencën e tyre në Ballkan, ndonse gjurmët e sundimit osman dihen më pak në Greqi dhe Serbi. Ekspozita do të shtektojë për të çelur në vendet përkatëse ku janë shkrepur fotografitë, ndërkohë që pritet të vijë edhe në Shqipëri gjatë muajit tetor.